i ka bërë, edhe për çatë i kishin bagës sekret. Ma marron, por ja arriti me të vërtet ishte shembull çat për rrugtimin. Bravo. Ora, ta bëjmë pak me humor. Bashkim ta bëjmë pak me humor. E kishe me merak, që ti thoje Ilirit, ti thoje o Ilir, mos na rreziko dhe ne udhtimin. Në fillim ja thash, Ja the në fillim, mos hajde. Dhe na nishën. Mirë, pak nota humori, se shqyqy që jeni mirë, ëh? Po, pa tjetër. Po, do të ndërdi këtu pagës, po. Ma ceke këtë. Një 5 ditë para se të nisemi, ma shkruan bashkimi një messenger, një SMS. Dhe të thot, i lirë, vjen shumë keq, po dhe ishte mirë të rrishti, që dhe na i prishish rendin, kupton, dhe po shumë mirë. Po. Dhe ashtë të problem dhe të regoj, ishë mos u bëm me rakë, dhe atë natë, thom drejtë, s'kam fletë deri ora në 2. Kur ma ka thonë të fjallë, i bëj telefon a i riu, i thomë, si është e mund me ajtë të vendose për muë, kurse unë e ka mjekun, edhe ta shë, thoja mesajën, mos ma talo, se edhe në që se nuk më mërni, unë e do njëse vetë. Dhe kështu që u të akorduan, dhe pja dit, asë nuk ka shumë, kanë kujdes për muë shumë. Bravo, bravo. Ilir, Dalipi, Po, Ilir Dalipi ka ndryme... Ndroshin bicikletat. Bicikletat, pak unë t'i bi, pak t'i... Që që e arritëm një qëllim. Qëllimi imi ishte i madhë. Në vjen një. Në nësishëm të para, në nalësin bi 1800 metra, kërë e arrita atër u letuam të gjithë, se pas taj fillon të më pak. Po, Ilir, po si e ke mëndjen, do këthehesh prap me biciklet? Nuk do të kthehem me biciklet, po do vazhdoj me biciklet edhe më shumë. Edhe më shumë? Edhe s'do të ndalem kur. Mrekullit. Tani mos e te profqori me këtë pyetje. Vëra? Jo, e ka me Florin, unë që bëm kështu pyetjesh. Japë një mesaj për dëtëri. Po. Po, japë një mesaj për dëtëri që mos e upin kohën kohë, dhe ishte mirë mere me një sport. Nuk ka lidhja, a është me biciklet, a është me diçka tjetër. Sporti është shëndet. Pa tjetër. Nuk jenë në ukë, rrasë një sen. Pa tjetër. E vërtet. Ilir Dalipi, kush është më gazmori nga grupi? Kush e ka mbajtur grupin me humor gjatë rrugës? Bashkimi pra. Bashkimi, e? Bashkimi pra, ja, s'ke nevoj. Ilir ishte më humor se më mbate gjithë me shaka, me humor gjatë rrugës, edhe gjithë dhe kur ishim ashtu të një... Të ishti manga të një. Ilir i bën batuta, bashkimi qesh dhe kështu kryohet atmosfera, më duket. E gjitha kombinimin. Si thate dhe ju, më pëlqen të busqesh që ati edhe gjithë dhe nga smosha. E nga soj, e? Shiko, me që e nisëm këtë udhtimin tuaj, do me thënë me bicikletë, kërkoj një para përgatitje fizike më përpara? Definitiv që po, se natyrisht që pas tër vitje që qëndrosh në bicikletë në bitë vjetorë, është në shumë problem për trupin, kuptohet, dhe do gradualisht të vitje permanent për shdo ditë ose në gjdo jafën për shonë në shtë vitë në bënë gjatë dhe më gjatë që të mundesh që të përbalosh të të qëndrosh në biciklet. Në fakt shumë patriotë, po shonë... Po, Ilir, po, vazhdoja. Po, kishim pak vështirë se ishte edhe para se të nisemi ishte bashmuje dhe i Ramazanit, aty pak stabilu. Dhe bas mujtë Ramazanit filloj edhe koha në prish edhe atje ishte kapi i ftofti e bora. Si kishe edhe mundësit bashme i bua të stërbitje që ka duhet. Mirë po, duhesht e ti përbandojnë edhe, si duhesht e të marim kohën edhe të ushtrojnë edhe në përkotë që jetë ftofta. Shko. Duhet të din kur të marrësh ka përkët, duhet të qëndrojsh në biciklet, duhet të imbajsh ata. Po, nuk duhet të dërzojsh. Ju deshen Ilir shumë gjëra për t'i marrë me vete? Pra për t'patur ndoshta roba, për t'patur ushqime me vete, sepse normalisht rruga është e gjatë. Në gjithse ju keni kaluar në zonat populluara, po si do që t'jetë?
Roba tesha morëm njaftë është dy për me ndruaj dhe teshat e shiut, i kishim me vefte, dhe cena kapja dhe shiut rrugës. Po, si fat edhe juve, zonat ishin dhe populluara dhe kishte për konsumim, kishte i tjane restorante. Mrekulli, po flamurin e kishit gjithkohon me vete? Si fat? Flamurin e kishit gjithkohon me vete? Unë po. I lirë e pati. Unë po. E pati gjithkohon me vete. Ju ndalonin njerëzit, ju pyesnin qarë po bëni, qarë eksperiencë, ku po shkoni. Dhe me thënë, ju, sepse 4 veta me biciklet, ju pyesin ishin kur... Na pyesin ta fillojnë për fillimi. Na ose na pyesin më tepër ato që ka merin me sportin e një. Aha. Edhe në Itali, ba njësoj. Pastaj kur zbritëm të poshtë, shembull, edhe na pyetë piku je nisur. Nuk pyet që shembull. Ato që merreshin me sport, ato ishin për kurit, deshin ta din ku shkoni dhe kur ju tërthoshim për në Maqedoni në Shqipëri, thoshin wow, si mundet për 10 ditë se çdo kush mund ta bëjë, po ne e kemi thyr rekordin. E vërtet. Shembull, për 10 ditë kemi bë mbi 185 km për çdo ditë. Goxha është. Goxha. Dita më e gjatë ka qenë 235, 40, mos më zëra. Sa kile humbe më? Që pastaj nisën ta shijojnë Kroacinë, Malin e Zi, Bosnjën, sidomos edhe Shqipërinë. Dhe kështu që në Shqipëri kur kam arritur, më pëlqeu shumë se aty fëmijët ja ishin shumë të hapur dhe shumë përshëndetje kishim rrugës për fëmijët në Shqipëri. Kurse në Evropë është pak më ftohtë.